atmosferën pranverore dhe ujet e mëdha u asjell Delta. Produktet Saloni, Aparigi dhe shumë brande të tjera në këtë pranver janë deri në 50% më pak. Çmimet zbresen deri në 50% për parketet dhe laminatet gjerman. Ulje 20 deri në 50% për pllaka veshje, gjithashtu deri në 50% ulje për gamën e pllakave shtrimi italiane dhe spanjolle. Edhe për produktet Hansgrohe, ulje nga 20 deri në 50%. Pranver ulje Delta. Oferta zgjat deri në 17 prill. Delta, pjesë e Delta Group.